Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, këtë të shtunë në një bashkëbisedim me qytetarët në rrjetet sociale, foli për përgjimet në çështjen Balluku, ku shfaqet Carlo Bollino, i cili, sipas komunikimeve të zbardhura në dosje, ka marrë qindra miliona lek nga ARSH. Berisha u shpreh se ky është një mafiozizim i mediave. Berisha e quan Carlo Bollinon mafioz që vjell vrerë dhe trillon gjithë ditën, dhe që ka marrë tokat ku do të ndërtohej një gjimnaz për të ndërtuar zyrat e tij, duke u bekuar me 4 vendime nga Rama. Rama rrugën ligjore e mbylli. E mbylli sepse në këtë vend, si fjale fundit, është gjykata kushtetuese të cilin ai, po të përdor një term figurativ, e ekzekutoi të paren dhe azjesoi me korrupsion të paimagjinueshëm. Nga protesta e të hënës, qytetarët shprehin revoltën e tyre dhe japin ultimatum Edi Ramës. Edi Rama duhet largohet. Dorëheqja e Edi Ramës është kushti gjitha kushteve që Shqipëria të rigjej paqen që meriton. Protesta të hënën është fillim i madh i shtinës e cila ndalet vetëm me largimin e Edi Ramës. Ne dalim në protestë të hënën për të shënuar fillimin e revoltës popullore për largimin e Edi Ramës. Kryedemokrati foli edhe për protestën e 22 dhjetorit, ku u shpreh se nuk do të ndalojnë deri në largimin e kryeministrit Rama. Kjo do thot një mafiozizim i tmerrshëm i mediave. Imagjino pak, Carlo Bollino, ky mafioz që ka filluar jetën si i tillë në Shqipëri, vjell vrerë, shpiv dhe trillon gjithë ditën kundër opozitës, ndërkohë që ka marrë tokat e pronarëve të lana për gjimnaz me 4 vendimet e Edi Ramës. 4 vendime tokën mes Tiranës për ndërtuar zyrat e tij. Carlo Bollino, vetëm në një nga këto regjistrime, siç e pat ju, ka 100 milion. Me keste që Erviz Berberi duhet t'i paguante, që të shpifte për Sali Berishën, të shpifte për ju, të mashtronte shqiptarët për të vërtetat, të lavdronte Edi Ramën, por Carlo nuk është i vetëm. Të themi atë që është. Shuma më të mëdha ka marrë Top Channel, aty BB-ja, tek tuneli, nuk e quajtën kot Top Tuneli, e të tjera, sa portale mbahen me parat që u vidhen takspaguesve për të shplaf ftyrat e nxira të këtyre hajdutëve ministra. Berisha u shpreh mëtej se PD është e hapur edhe ndaj partive të tjera opozitare nëse do t'i bashkohen protestës së 22 dhjetorit.